Me qëllim që të kryet pagese për adhënje së ndimës në para e personave nga rajonet e përfshira me përmbytjet, të cilët ndodhen me datën 6 të këtij muaji, Ministri e Financave u bën thirrje personave që kanë qenë të evidentuar nga anë e Komisionit për vlerësim të dëmeve, të japin njoftim se në cilën banka fariste duan të paguen kompenzimet në para. Si që informojnë nga Ministri e Financave, paraqitjet duhet të bëhen sot, nesër dhe pasnesër, ndërsa pagese e mjeteve do të bëhet në para të gatshme në sport telet asaj banka fariste, për të cilën personi do të përcaktohet. Banka do të bëjnë pagesën e bazë të dokumentit për identifikim, letër njoftimit apo pasaportës. Në kumtes shtojnë se për këtë qëllim personat e evidentuar nga listat e dorëzuar nga anë e Komisionit për bërjen e vlerësimit të dëmeve të pronës së patundshme dhe të tundshme në rajonet e përfshira nga moti ilik dhe përmbytjet në rajonin e Shkupit dhe të Tetovës, duhet ta paraqesin zgjedhjen e bankës safariste.